Lekke mi kaluar në momente tjera. Zonë e zotrinë në rubriken promocion, sante do të vi një zëj bukur që për vitet të tëra, ja thot këngës populore. Ajo vjen sante, këtu në odon, për ju, për ne, për të gjithë, Elmaze Jashari. Elmaze mi serve. Isë i gjithë. Si Elmaze? Shumë vite u bënë në skena. Deri sa të vdesim. Mrekullisht po dukesh. Faleminderit kompliment. Gjithashtu edhe ju po dukeni bukur. Për me tregullu e di që saloni ondulimit dhe grimit Selvete kodra trimave Prishtinë. Gjithsesi. Sponsori imi dhe juji. A, po të lutem. Elmaze, sonte po promovojmë gjithsesi. Sonte të kemi për herë të parë në emision. Po, është vërtet. Kjo është bukur që të kemi. Viteve të fundit ti këngën se ke ndalë asnjëherë, edhe ke kënduar, më pak noshta prezente në televizione, po siç më the para se të fillonim, ja the edhe shkollës së fakultetit, ë? Po, është e vërtetë. Je diplomu? Edhe magjistraturën. Edhe magjistraturën. Tash e kam provimin e jurisprudencës. Oh, edhe... E, po na bash ne prokurore e vështirë pastaj. Jo, jo. A, jo. Shpirti i artistit nuk është i vështirë, se besoj. Nuk bëhet i vështirë. Cilën këngë po na këndon sonte këtu? Kam përzier një këngë dasmave, me që jemë sezon të viti 3 atmosferë festive, e kona gjeqeve, ama bon halal më i nana ime. Na, për nanën tëne nuk e dim, po na ta bëjmë halal për gjithmonë edhe të themi halal të kofë që ke këndu bukur edhe këndu në asante bukur të. Falimdej shumë. Skena për ty Elmaze. Falimdej shumë.
qëri dhe pita. E je pesë, që s'kam pesë, a je mirë. Ti je pesë, ti je pesë, ti je pesë. Ata sa to, jem pisa. Kajtë një pisa dhe ju, edhe ju duja një pise, ti je pesë. E të qka je? Pesë jem. Pesë jem. Se? Në të është përna e më që kjerë, se kështë në të atër me lukë, kështë e lukë të to. Lohoni, në mu ma shumë në kështë në kjo qanit. A bishti, a? Do pikofim ka dollë bishti. A po, a? E mos pe. Qa përbënja një mirë, bërëma një ljodi, qa bonet e përhajt, jolë, a qika, qa ka lindë druja. A? Lindë, lindë dhe në mas dujovë, ajte. Një vështu i ka lindë dhe përhajt, një lindë, qa më bërëka, që vështu. Bravo, qa mirë të dhëtë me. Që? Nervës gjem na em. Që? Me që të hamën pisa, pisa, qa më mi pëthujnë. Pisa? Pisa. Është një asociacion që bën vlerësimin në... Ja koj vlerësimin e nëmë në nësune. Ja koj vlerësimin e nëmë në nësune. E, apëndim. Dëgjoni. Ja në për dëgja jesë për dëgja. Ja, leutrim, jeni shumë vetë ato marrë me pina. Ka jena shumë anasë e pisa, mas por ata e në pisa, që njeve një munuar më në në qmue, kishe nasë për dina. Po. Më në sytë holë, këtë sytë popullë. Po deti kur gjësën së pëmësa. Krej gjithë ka dina em. Qa deti? Gjithë ka dush dhije. A për dhe me të kalëzru kush ka knu njëri por. Po? Njëri por kush ka knue. Po? A për dhe me të kalëzru kush ka knu e për jetë. E mas pori, në shkollën tamë, na e më në e kom përramë se na ira pak e le delevergjina. Unë e kom aty një shëk tamin, e kom një shëk tamin për shambull aty na e më, që i ka pos 5 nisha, 5 nisha i ka pos, edhe ka kaluën fund shumë mirë. E unë e kom një shëk tamin aty, që ka pos 5 nisht, edhe ka ngjil, e ka në rrash. A kom i ri një shëk tamin, që u pytë, gjithë u pytë me të këqyrë fletorin. A kom një shëk tamin tjetër, veç njëherë ka këqyrë fletorin, ja karosa petë njërë. Që? E këmë një shuqe që veshët deshë. Gjithë arë simptori e le nullë në të përpora në bongë. A po, a? E këmë një shuqe që veshët deshë, gjithë në fund të atje. Që trija rjë ka shirë doni të gjithore në më pytë. Dhe për shlorë të spërni në simptori. A je veshën deshë, a je të pytë të heshë. Veqë në e farmirë ka që këtë e vethe që shtu. Edhe e mërë pesë që mërë, nuk e ferë që kjo. Nuk e ferë. A këm në shokë që ka thonë profesorit, arsintorit, tam i ka thonë a përmë shku dhe vece pa posë nevoj, he që ka lëshue. U shku ka lu bastore. A këm në shokë që ka posë nevoj, me shku e nuk e lëshaj. Ta një në mërë shkëllos ha ujë. Nuk e nuk e ferë që kjo, nuk e ferë. Mësë më në të kush neve, shri popëll, më në në pisa. Pisa janë ata që kanë vendosë që t'pisen. A më të vesh, se që t'u është që t'e profesor në anajem, a ki bobe t'i vetë mësus. Pa. Kush mënët me ullë për shamëll mësusin a i vasë përsh, hajt. A di so gjeneratin e ka qinë mësusin a i vasë. A di so gjeneratin. Fatë mirë zidi u që t'u rritë, edhe Isa Mustafa që t'u rritë. Edhe plët gjenerat atjera. Ku ke pisa që atjere, s'ka gëzru mu i dollë pisa për pora këtë se ka hongër si pisa ka hongër mësusin a i vasë. Për tash nga ka gjithë neve, të mënu për mes pisës, të mënu për mes pisës, më nga bo neve pisa. Për nga pja dëshmurna me majlindën, me granit gjokën, me kredjem. Në mirë, ajo pjesë e sportit. Që trupi mërë qëllë. Dë gjo, le u trim. A, po, po, më në vërë. A, më në vërë. Lërë që a bërë në tje? Ala, shame një. Le u trim, në përbot, në përbot, ka përplot, shkencëtar, e njës të ditur shqiptar, që apo bëna shtu? Pistin me e me qitë për pora. Tërpo, për që ata pisat ka vlinsua që pushtë. Ja, kjo nuk ka pisë. Njerëzit që janë që shtu dresh, njën shpisht mirë, thujnë. Po, a? Pa, janë shpisht mirë, njerëzit që arritin njën shpisht mirë. A njerëzit që qyrën që nërvete që këqyrin. Po? A ty njëve gjërë unë ju. Po, a dresh në më po. A? Ja, të rezervoqë, ja, pa kur du me full, me që më fulli, kur du me full, budalakina fulli, që a një dritë e ka, fa shtu o si. Një ditë një qikë, na emë, shumë e bukur. Po? A ti shë akon me e matë, që ishe kësha morë. Po s'ti shë mora e ty, nështë? Jo, për më tha, ti shë akon me e matë, kësha morë. A, po? A? Ja, herët ke, me dëgjoj se më vesh, o njerëz, se u je bena emë, me dëgjoj se fa më në vesh, tha është vetë me vete që atë nguhe. U afrova nga muzikë, s'kesh se që nike muzika. Po? U afrova, afrova, e preka se smuta. Pa e modhe smuta me prekë qëtë, preka pak ma poshtë. I bërë asë nuk me prekë. E dhe që aty në pilqeki me prekë. Ha! E dhe, ashtë, pa që mua të rejame. Ka sepën preka, ka dole me sone i vagër jenë pasharë. Tha, që e të nguhe? Tha, loj me të tedhe, se të shkuhe herët në punë. Pa? E më tërë, thash, këto dëgjoj si të më për aeroplan, dikun ku je ullën që kisë të gri maksimole, tha, nuk jem përruk se vjetë pasanit hanë. Për shpet Omër Qani, a ti sa djali u bo, t'kopë që të nënkerë dush me zërë. Paraloj, ka pa na emë, që ku anë jenaj ka biblioteka. Pisa, pisa. Ka biblioteka na emë në para burë, repitetve, sa qiftat.
Ha. Paso qifta të atyre. Po mësojnë ata? Ha? Jo, në bibliotekës mësojnë? Ju, një unë një qashë forte kështi me zërë familën e vetë me mësua kështi të mpranë, edhe ja ka dhe këtë detyra. Që? Paso, të më përgjëti me një legjet. Pani në jarën merë gjënasi, për shlati të ashtë nuk kanë shpia, a për dine njerë po ta mi thonë këtynëm një manjë bre, ta i shkova i veta të qarit të poshtu, ta ja tha na dhe du mi me zveti, ftaf, na e minus, po, minus na e më qënë në rjagën, për mërdhina, flaj me qëshin i dojbënë, për mërdhina, ata dhe që atë na e më, pa komendit, ta na e në në zetë vetë. Pa vëra, kërë vëra, e kërë, ja kërë bajro. Që? Qa kona i sanë? Hesh kur gjo, krejt me të vjetra. Rem që ta ku vesh, më ju kalzu poplit që a shumë arusha është uen me mask. A bëtë? Po, a? Po, shumë arusha është për qytet që do këtë si njëri, a më përmrena është arush. Arush. Nesko sa në vullë. E, valla, mirë është, e shumë mirë pas ke kuptu. Për fatë kesh mrena është arush. Me mira që e kam si njërin për para. Po, a? Pa. Se me pas pas për mas qaj shbo? Ja, kur që veshë ishdo është dikon me thirë, pra më bëjra madhish për të kama për më shku në toljet. Në në që këtë me këtë ma vonë këtu? Na ma vonë, këna me këndu akoma. A petë pa këndon njërë? Po, se na këndojmë. A kur s'keni më nërë? Edhe pse pisa s'na vlerëson bashmirë, na këndojmë pra. Më s'jam njëm për pisen. Merën si ju mësani që është të bëllë mirin të mësue, që ka stakot kena ma shumë s'kena stakotna. Ja, mjaftu shumë, ja, mirë shkon me kalu testin atje, po. Pa mirë i shkona em, po tash mua së më kanë qusë, i thash asimtorit. Merën, merën, se këti dje. Merën, merën, mjës për të marë, se ti halitë është, ja, a me më pa morë. Po? Për reqat pisin, që përna qune eve pisa se kësha lojë. Ede, e, e. A përni, që na eme ka mikrofon, edhe këto si mikrofon, mëna. Po, e? Po, mëna, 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 E ka kry? Na em, gjithë këm posë qef... O bu vrasë, o bu vrasë, ke këmë mati. Gjithë këm posë qef, na em, mu bo moderator, edhe me moni më saferë në pytje. Ani, merre? A? Merre një? Ja, s'kem për sonta, apo jo më tjetër. A jo më tjetër? Pa përdu me thiri në shaqirin. Vani? Pa, më pilqen në shaqirin shumë edhe këm qa me full me to. Pse? Pa, na im, o ka, a i liri ka shumë asë, bagaj. Fru? Me aftobus, edhe më saferë që s'ki qa full, ty tri pytje, a me lirin kësha full dirë sa ba. Dej pa ba me full, pute, dej pa ba me full. Kena më të thirë një ditë. Andi, një notë, tërma. Një notë. Pa, një notë. Një ditë a më notën. Otëm, shkaj se ka me krej bishtin ajmë. Ani, krej, krej. Edhe mi rinjën bo mëra, ka ki vene i shampon, me qa me loqit besht, se për mi bim flakt. Ha? Ja më shku. Bajram, ku je ka një mjëllë, se për duke njëllë bishtin. Ka nevoj mi qit pak serum. Ha? Mi qit pak serum. Ha? Ka nevoj serum mi qit. A bëllë me tonë që që ka mjërë dishtë? Hajtu i fa. Okej. Këtë popli që pëto... Ja, a bëtë që kja? Fa, që të qaj? Me meritone ka ma mirë, zaj, është, pes është. Meriton, mo ma mirë ka mirë në huna, mure vërshë. Popli që pëto, ku të që... Qa për ma bërë nashtu me sy, meriton? A bëllë të që kja dhejmë? A bëllë të që kja? Fa, të liri duni, haj. Meriton, mo ma ka mirë në mirë. Na e ma bërë vesh me shkuet, pëtëm tullë. Ja të gramozi, haj. Ti që ashtë gramozi, se kërkushën vesh përshkaj. Thuni vetë, se ketë me të njëpë shumë gjithë shka. Natën e mirë, e jo, natën e mirë. E, ne kemi kaluar në momente promocionale, e zonë e zotri, do të vinë një duet në vazhdim. Ata vinë për të promovuar këngën e tyre, e juve, bashkë me mua, do t'i presi me shumë duar të rukitje, Bani dhe Sara! E a Bani e Mislevë, Sara Mislevë, Edhënë. Sara Mislevë. Se ju gjitha. Si e? Mirë. Si a kalot, Sara? Mirë. Qënë ke vesh bukur? Falimdire. Ka vite që këndon? Jo, ka që 13 vite që mirë me aktrim, po ishte kismet të bëjmë një bashkëmërim bashkë me Bani dhe ke kismet dhe e bëjmë. Ta është ti themi edhe Banit më serve, se Banit më serve, e? Se në gjatë në falim dërës që. E, Sara, ma afer tu. Bani, do në e sarosh pikës pari Bani, Bani. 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 Emri juaj artistikët Bani. Po, Bani. Sonte po promovojmë një këngë që e keni bashkëpunim bashkë me Sarën, a? Kush janë autorët, kush janë, kush ishin ideatorët në fillim që ta bëni bashkë? Ideo këna jam jave Sarës, bashkë. Muzikën e ka bu Labinat Mejzini, tekstin Fatil Topolle edhe klipin pashtë e ka bu Alin Berisha Zoom Production, cilë ti falenderoj shumë për një këpun, tja zakonshme. Jeni shkënashur me këta, po jo. Po mirë, po Sara, 13 vjetë aktrim, tani në këngë, së provere, a? Ka që 13 vjetë, për moshës 16 vjeqarë jo marrë me aktrim, kur që
dishti zoti dhe kja kismet e vonëm edhe një kong me banin, do me thonë ideja... Do me thonë kjo është konga e parë, realisht. Konga e parë është realisht, kjo që e bëm dhe mirë është të shku, do me thonë është gjënë regull. Konga të quhet, mban titullin? Zemrën ja fala. Kujt ja fale zemrën bani? Mos e zbulo se ka shumë vajza këtu. Zdo da zbulo. A, mos e zbulo, a? A ka lujt mirë në klip? Po, mirë shumë. Aktore? Aktore. Përfitova dhe ti nga jo? Po, pak po. A, po, se pak, po. Është mirë. A, promovojmë këngën? Po. Po. Duart rokitit e botës kemi mja u dhan juve që po të një kaqë bukur. Sara Bani! Zonë e zotrin, sonte vjen për të promovuar këngën e saj. Një doajene e këngës, dua të them kështu sepse ajo vjen nga ajo thënja dardha pikë në dardh. Por se kush është, më mirë le ta ftojmë në skenë. Zonë e zotrin, për ju, për ne, për të gjithë, Valbona Krasniqi! Hajde Valbon! Valbon, mi se erdhe. Mirë se ju gjeta, Baca Naim. Baca Naim, a? Unë e Baca Ferizti, Baca Naim. A dini që Valbona vjen prej familjes së madhe të Feriz Krasniqit. Dhe kjo është e jashtëzakonshme. Leta duar të kasim shumë. Ju falim deri shumë, ju falim deri. Dardane e vjetër, a?
Ashtu ishte më herën, ndërsa tani i kemi trimat për liri. Trimat për liri. Mirë, është mirë, po është edhe vështirë me qenë pasonjëse e familjes e konkretisht e Feriz Krasniqit. Kjo familja juaj pastaj, a këndoni të gjitha, dikush u mjetë me ngu? Nga familja e Feriz Krasniqit do thotë e kam trashëguar unë, Valbona, dhe vëllau im Petriti. Petriti, ne kemi pas një herë. Sigurisht këndojmë edhe bashk, mirë po kemi edhe këngë solo se cili vetë a vetë. Në më thoni pas kilion, do me ndëgju ushtu. Sigurisht. Edhe me reshu plak. Mirë, Valbon, cilën këngë po e promovojmë sonte? Sonte pra për emisionin tuaj, Bacana im, kam promovuar këngë cilë është e përpunuar, pra është trima për Liribini, të cilën e ka përpunuar Dritoni dhe Meti. Dritoni dhe Meti, ta të bajram cullit të cilët i përshëndes, po. E, të lutë, i përshëndesim edhe ne. A e promovojmë? Gjithsesi. A ja bojmë bame dhe bime? Gjithsesi. Valbona Krasniqi, skena për ty, na kej do të rëtitit të këtë të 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 Ha!
Jemi barazim uneve te kësaj radhe, por loja vazhdon. Se që kësaj radhe, se më një të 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 mujtë dhe jo. Sështë të vërtet. Ba, loja, se a keni po që e mujtë. Ja, sështë të vërtet, po, kalojmë të loja tjetër bre, hajde bre, Sofi, bre, qka po ke këqit. Hes me ma ofër, të zhukën se kena. Kësh për t'i ngrefë, për t'i nëresha se t'i bia. Kësh për vjen... Me mu. Na di loja, me mu e që të, me t'i re, me t'i shkësh. Ja. Albina edhe... Majlinda dhe Albina. Albina dhe Majlinda. Albina dhe... Ani, hajde. Hajde. Qështë të shkërë të Albina, Bardela? A ty agim. Oh, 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 oh. Pa që shkërë, a je mirë? Në të që shkërë, pa i kamire se... Që, ndolë pra kamire. Kërë kështë përshëndet? Mu kalëzën se të shkë mikrofonë në jetë thama të nevë. Fëllë. Sofi. Fëllë. Sofi, s'ka mikrofona. Familjen të me vëzën. Te familjen. Ullë me i qatë më të shumë. Familjen, ullë në. Familjen. Kus pilo për dhe të në shpe. Kus i lonë? Mosin i darkë. Mosin i darkë. Jetë të mërë. Hajde, hajde, hajde. Njona me tjetërën. Hajde. Kukë, në në. Edhe temën, temën. A pëzjev një jo, a pëzjev dhe una. Keni nej... Ha? Temën, qëfar temën? Temën, okej. Olli bre, qapullë që t'i dyqysh si përkim. Olli me i drejtë, ullu, e si mëtër. Mëtër, orientimin e drejtit e bënë gjësë të regjohë. Mësë më ullë që shtë, si mbaj. Mëtër, a pedi lojen? Qysh me i spedin, unë e kalzej ta hi që ty të manzon me qitë dërë. Ka pështë të drejtë që të dërë ta unë, që shtë, edhe mama hi e më manzon dërë në mu ka ta hi. Qëre, ku ofta tjetë, a pedin? Qëre? Qështë? Pa me qitoj mërë, dhe me qatoj më nëmë zakur, dolla të plota. Qej pas ke plok të mira si jatë gërë. Hajde, Sofie, fillojmë. E! Unë e pak e më rritëm, vëtëre, pasha zote, pe e më rritëm. A di kërë ku pas finë? E më thonë dhe të ma hije. A di kërë ku pas finë? Bash të gjamija të, më se gëtë, se të gjamija të ashtë të mbonë. A mo, më të më kemë konë në vështre, më të gjalli në, vesh përshkoj në vështre. E thashe i nonë në këmë qëpatin të qëpaptorja, që është atë qëpaptorja? I na hinë qëpaptore, kur thasë punon a dilë të ki qëpaptorja, kënjenaj. I na doshin qëpaptorja, kënjenaj, tharë poda punona, thasë to që po papiton, thashe a mi gjosh, kur mi ka dhonë dy një herë. Tha mere dy, tha haj, mi ka qitë edhe tre një herë tani sane, tha po, tha mere dhe një otha, thashe në falna kini djath, tha po, tha përsta ka me, tha ape dhe një spet, ma ka pru speci djek. E këm ka shru e speci, me hema, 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 hema. A po do të vjetë atjera një marë? A po jetë një kështë tjetër? Kush po vjene, dy djem, hajde një dy djem, hajde. Hajde të idem, hesti. Hajde, shkoni ju, falimderi, duar frukit, jetë falimderi. Hajde, hajde lutë. A për nërët? Ha? Se ka ke vesh kështë atrash? Me thamna, apo do një livë një thamna të këtëne. Ha? Në shtre. Te kaloja. Moje. Ani, kishe. A kini thamna? Ha? Kishe, kishe kini. Ani, kishe kini? Ha? Se qa kije këtë? Ha? Nali qa kije? Nali qa kije këtë? Nali? Shqip. A për dini lojen? Dhe më thonë në tahi, ti më manë thonë dorën. Qashtë, aje tha, pa, ma dorën atje, thashtë me këto akallë, veç ma to anena. A kini femna? Jë, pse? Shpona dhe kërkush dhe këtë. Që e njëri sinqer? Nuk e dhe kërkush, si? Jë? Hajtë për lojmë që kini femna. Histeria dhe vepra artistike dy femna të këtynëv. Qështë e ki emrin? Eduard edhe? Eduard dhe një herë kisht një femën. Edhe, amni? Edisoni. Edisoni, ka pos dy femna edisoni, ma da sotis. Kë pa do njëre me një femna. Ja, një fëngë. Ku përren në vështë remaskëm, alaj, alaj, hile, ku përren, a? Ku përren. Panim, a? A, ku jetë nëjtë? Shë që të bërë. Aja, ndunë, a, pa ndunë, a? Jo, me shpa zonë të vishte. Dhe du shi fja sa ka tova komen, nalje. Vesh me ma, a për dëni me vazhduhe? Qysh për dhe ma? Hajde, hajde dhe pak. Na ishte një herë, një vajzë e bukur, që e diso një dojke, dhe pa prit mas, aje vajza ufej, ufej ju e. Uhuuu! Uhuuu!
Dale. A për tamë? A? Bolse, bolse, bolse i myte. Bolse i myte. Falim deri shumë. Qa. Falim deri.